Tringa. Malazia si sulmoj në këshiqin befasisht. Kur që është kja o si drita dun, bane shaj për kondrull se si gjindja vuj antikun, se qka nisat herë me shtim gjindet ngratë dhe në bakti, si me gjujt shkërben lisni. Këtu vraj plakat e një fmi, këte i një gru për te i një dhi, dike dek dikur varru, njenin shonë proske tjetrin pru, men të kres me të dërmu. Se qëtu dha brima hullurima, se qëtu dha ljama e piskama, fmija vrit nanat gërthit qikat qaje, nuzet fshaj, fshaje qaje pri ati gazepi. Vetëm në shtëpinë e cur ullës ka qetësi. Curi ka mbetur prej një viti i plagosur rënd, për të kujdeset e motra tringa. Veç për vash unë jam të pa, vash shtren gjublet të bardh me një rubë rreth badit artë, që dërën vetë dhe i kara, e dërë flokët jashtë shamis, dalë në paska, ndërë shtëpis. Ndjeka e qyrkan ka mbaru, si në kshishi rinë të ukal, plaqë kësi bahë gjaja gjallë, besin dekun gra e fmi, për nën plumë të marit si. A thu zana, mos qofë prem tu, ere vasha tu qëllu, mos keta jo gabu, me në ishkja o më miqësu. Se edhe të mirë, pa e kishë dha nana, ardhun shtatit si breshana, synin yllë balin si hana, diçka njëtë si moda në rem, si ajo lulja shpërthy në kem, që ka dalë ka ashtu të dera, si kur ban me qin pranvera, si kur ban djeli me dalë, në prahe, brej e halë. Dialogon Tringa me të vëllan, me të cilin është lidhur tragjikisht. I vëllai Curi nuk ka vdekur prej plagëve nga meraku se duhet të mbronte të motrën. E motra Tringa nuk është larguar nga shtëpia, si ka bërë gjithë fshati për shkak të luftës, për të kujdesur për të vëllan. Ndërkohë që ushtria Malaziase, duke plaçkitur e duke djegur çfarë linte pas, i afrohet shtëpisë të Tringës, Curula i vdes. Tringa mbetet e vetme. Ortuqa, tu e dnesë mi vla, nisë me veti me mendu, se vla o petkash duesh në ru, se në vorre i duhe qu, nan e tatë ku i ken vëru, vetë se prap, ajo me nduka, mirë se vla o petkash unë druka, por si i baj me shtin dhe, jashtë ta shkja o tu djek tu pre, shokët ku shëmbet ku shike tret, vetën qyqja unë këtë jetë, por gjithë shkafja, në odë rishu. I e deke kam blu, si një vorë të kishqëllu. Nisa ty ajo më frigu, në atë vetë mi e me mendu, qka për dekon kish pasni, tu e ku vend, sa kish qenë fmi, edhe i djerë se ftohët e mblon, në votër flaka ka fëshlon. Kur që i vigëm djenë për jashta, një qetë shkje për mblithëshin kashta, për një dhanë zjarë një shpije, pak për te nalë të një hije, djenë atë vigëm e flakron kam, frigët tu i raplu me lam, edhe futën në anën tjetër, ku po kishte i kashtu dhe vjetër. Me shullë derën kam bërthy, thustin shkja o si me shpërthy. Në shpi gjithë shkafja i duket shkja, shkja vargoni, shkja carani, koshi shkja, shkja kazani, ma gje shkina, shekat shkina, shkinat rrashet vjerë në rëthina, ma s'ka shuni shkon me hy, kin me ustrugur për rasti, kin pëpështoj prim malit zi. Por ende Paul me veti zene thot, pashtë lumi zot, pse të fshihem këtu kot. Tringa me rrutën e të vëllajt dhe del në obor, të parin ushtar Malazias që afrohet e qëllon. Kur është duke i rimbushur armën, vritet nga të tjerë Malazias. Deri shkjaut, sokolesh, mu në parzë me përmjedisit, e ta di knjazi qetinës se dhe në qitë shqiptar të i fare, pasha zotin në Shqipnisin, sa tjetë gjadë një pi shqiptare. Dekun to, vjetrina e mjera, shtan në bore kry të dera, mozefa që skrit një gjakla, edhe djeli dhe o tira, gjallë por tringa, shkjallët në dorë sra. Konferenca e Londonit. Fuqitë e mëdha mblidhen në London, Londër, për të shpallur pavarësinë e Shqipërisë.
Me këtë akt përfundon dhe poema. Në Shqipni ka ra një jam, padishahu atë shumë kam, valar feja ashtu bublua se lufta ashtu nduvlu, që po rikështu të gjimu, thu po bahet në kanë nami, qka ka thënë shehy islami, rjetë tanë dhe askarar fe, asa shëndes kun luftere që po ndijet gjithë kjo gjam, janë shqiptarët që bajnë dënam, natë London lërë natë dërven të shtatë krajlat mbedhën kuven, me shoshojnë të bisedu së mramit pas kanë vendu, shqiptarëve mu dhanë lirin, zojnë vete me kitë Shqipnin. E vërëndajnë Shqipni, panda, rahin topat, ndërkala, përse flamur i kuqezi, sot masparit bukuri, por si fleta e njëllit zotit, po valvitet mi tokë kastriotit, si valvitit dikur motit, e dërën qelu shton duhia, ka gërthet fusha e malsia, për jetë jetës rënof Shqipnia. E kështu, mbasa mjerim, masa gjakut e shëmtimit, e prinat shkeve të Balkanit, për gazept ati sultanit, si premtu kisht perendia, prapzojnë vete, Tut Shqipnia.